Ministria e Brendshme dhe Policia e Shtetit janë përpjekur të minimizojnë fenomenin e kultivimit të kanabisit në vend. Madje vetë nëmri një i dikasterit blu së ndërleshaj ka deklaruar në daljet publike se kuj fenomen është i vdekur, por duket se shifrat flasin kundër tyre. Vetëm në rethin e krujës rezulton se janë shkateruar një numri madhë parcelash me kanabis. Kjo provohet nga numri larti procedimeve penale të regjistruara për gjatë 2020-ës nga Prokuroria e Krujës, Në 10 muajt e këti viti janë registruar prang këti institucioni 332 procedime penale për kultivim të lëndve narkotike. Për një pjesë të procedimeve, prokuroria ka emra konkret të personave të dyshuar të cilët janë përfshirë në veprimtari të palichme, nërsa raset e tjera janë registruar qështjet, por ende nuk ka të dyshuar. Burimet besuara thanë se shifra është e përafort me 2016-ën, ku nëmri qështjeve jetimore që lidheshin me kanabisin, shkon diku pak më shumë se 400 të tila. Por ndryshën nga 4 vite më parë, hetu si thonë se karakteristik të vit janë parcelat me si përfaqet vogla. Në 2016, Shqipria rezultoj të ishte mpjell nga veriu në jug me kanabis kanabistativa, fenomen që u këthyë në shqetsues edhe për partnerët në ndërkomëtarë.